është e vërtet që çdo kush bën propagandë, propagandë bën edhe zonja Pano, propagandë bën ditën e diel me bashkëshortin e saj, propagandë bëjmë dhe ne, por propaganda jonë është po kërkojmë të drejta, po kërkojmë barazidh. Jemi një shoqëri goxha më liberale ku çdo lloj devijance apo prirje mund të kualifikohet si e tillë pa që në nevoja të fshiheni apo persekutoheni, mund të martoheni, blini shtëpi, mund të bëni gjithçka doni. Pyetja që i bën çdo kush vetes është me fëmijët ç'pun keni? Po unë nuk e kuptoj domethënë se kush ka shkuar tek fëmijët. Rrjetet sociale janë të pakontrolluara, çdo kush e ka aksesin. Unë nuk e kuptoj pse ju shqetëson propaganda jonë që themi mos bullizoni. Pra është propaganda. Respektoni, po mi pra ka marrë. Pra ta fillojmë me kjo, është propaganda. Nëse okay, ta mbaroj fjalën, të lutem se e kuptova pyetjen. Nëse flasim për propagandë, dhe ty nuk të shqetëson ka propaganda që u bë ka çdo të diel në përkisha, ku propagandohet profeti Loti me biat e tij në çesti, ku tregohen lloj-lloj histori të tjera në Bibël. A nuk është një kjo propagandë edhe një gjë që ti i shtis fëmijës në mendje? Ne kemi disa të drejta, ne jemi mes jush, na respektoni. Njësoj si që bullizohet njëri që i ka veshtë mdhaja, një dikush që bullizohet se ka hundën e madhe, ne bullizohemi për orientimin. Dhe propaganda që ne po bëjmë është që të respektojmë të drejtat. Ne nuk është se po ju shtijem në kokë, ose po ju tregojmë se sa kënaqësi është të jesh kështu dhe sa pa kënaqësi është kështu.